Pajero! Așa, mer, bravo! Hei! O, Luçka Hadžis! O, Altoni Hadžis! E, shua se rishmo kjo dinjo! Ha? Parja e bgjin njerin, ka artë fundi dinjo është ka artë mo. Luçka Hadžia të kom, kur të rejtesh, kur bosh e madhe, e veç si familja aktive musulman. Kajtë sendet Hadžia dhe t'jap. A mare vesht? Oh, paska qelë bdinjan, of, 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 of. Liza! Liza, e të drua të salqon. Of, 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 of. Mulla e fundit e gjelbërt për si vjet. O, këta paska në dhe drekë mëre? Që dreka? A ju, kjo... Që, që, që syfyrin 4:16, syfyri. Iftari, iftari 5:45! Ato në ditën këna me nejë pa hongra? Po, ose me lëshu banesën. Katastrof. Katastrof. Unë jam intelektuale, ju po më shtiri me bokë si sene. Oh my God! Unë e kom te për problemë në gjesin, pa kofe. Po dhe? Po, ja, unë e di, e di, e di, shjabojnë, e di shjabojnë, jabojnë, shjabojnë, duhet të temi. Qashtu jabojnë, ata quhen, e hojnë si fyrë, fartë, rasën, mirë një herë, tani në rinë, qutë, mamë, deri ka ora 8 me nxjecit, këshyrin dokumentar, luin letra, qashtu, tani a futin në gjëmë, deri në 5:44, tani në abjen vesh një minut me agjeru. A, nuk e shok, nuk quhet e shok, se ideja atë trash më quhë, më sfinsh. E në të shiojsh Ramazoni, nuk veç... Thondërë nëse di kush qysh të quëtve, qashtë do jabojnë ata? Ato mund t'jabojnë, më nuk o mërë ajo. E di shka po durojmë, be njerës, danim përprovojmë, se pashtë interesant. Përprovojmë edhe nëse qysh është, me e nejtë pa hongër bukë. Fote. Fu. O mërët vjashtë të nuk? Pa gjerojmë. A, shumë mërë, bravo. Hej. Apo dalim pëpim ka një kafe në dyja, letë jetë që kjo kafeja e fundit për këtë jetë. Hajde, hajde për do. Hajde. Sot. Edhe one peha mullën e fundit një jetë. Une, pa bukë nuk mojë. Nuk mojë. S'moj se hajmë në mustanin. A di që përbojmë? Për marim dërshime për qojmë në dhomë. Masa ne përbojmë rënë, njëherë të ihinë në ngiu, të një ihonë. Po, mëj se ka rrugë dalje, hiqë. Qyre mëj kitë për shiken, këtë qysa kesh po vishet, oh my god. Ani unë e kishe firmë, po qëfar firme mëj, të merë, edhe gjithë qështë po vishet, të merë, zukë.